Një buzëqeshje, një lule, muzikë që do t'ju kujtojnë vazhdimisht sa e rëndësishme është të buzëqeshësh. Këto janë mesazhe që janë përcjellë gjatë ditës ndërkombëtare të buzëqeshjes nga nxënësit e shkollës 9 vjeçare Beslidhja në Lezhë. Për nxënësit dhe mësuesit, kjo është një mënyrë simbolike për të transmetuar momente të gëzueshme për çdo qytetar që është takuar sot me këta nxënës. Ne lexojmë libra dhe shpërndajmë buzëqeshje. Dhe kush mund të shpërndajë buzëqeshjet më shumë se këta fëmijë? Është ditë e bukur, le ta shijojmë të gjithë buzëqeshjet tona, le të shpërndajmë në anën mban qytetit. Është një aktivitet i përvitshëm dhe unë duhet të falenderoj me këtë rast drejtorinë e shkollës Beslidhja dhe në mënyrë të veçantë zyshën mësuesen e mrekullueshme. Unë do ta quaj mësuesja e buzëqeshur dhe mësuesja e përkushtuar. Aq e përkushtuar sa që gjithë ata fëmijë që kanë pasur mundësi të kenë kontaktin me mësuese Luli, vjen shumë të kënaqur dhe po e shohin te fëmijët e tyre se sa ajo ka punuar me ta. Shumë urime zysh Lulit që vazhdon ta ruajë traditën më të ngulje. Tashmë ditë e buzëqeshës është një traditë pranverore e përvitshme. Suksese shkollës Beslidhja që e përkrajnë zyshën në iniciativën e saj dhe gjithë prindërve dhe gjithë qytetit Lezhës. Ka shumë vite që si aktivitet që ka fillu, shkolla Beslidhja dhe zysh Luli Celami ka marrë një iniciativë që me nxënësit e vetë t'i dhurojë një atmosferë ndryshe qytetit e Lezhës. Dhe kjo është një ndër ato ditët se zgjedh buzëqeshje në qytet, dhe pse jo për të na treguar edhe ne të rriterve se sa më shumë të buzëqeshim, aq më bukur do jetë jeta. Një fillim i mbar i pranverës për gjithë qytetin e Lezhës. Sot është një ditë shumë e bukur. Ne, domethënë, jemi dy klasa që jemi mbledhur nga Brezi i Zysh Lulit për t'i dhënë qytetit ta mbushur qytetin me sa më shumë buzëqeshje. Shpresojmë që t'ja kalojmë shumë bukur. Ju falenderojmë. Sot është dita e buzëqeshjeve, më pëlqen shumë kjo dita. Dita është e parasysh edhe mu më pëlqen shumë. Për parë. Qërë është sot? Dita buzëqeshjes. Sa më shumë buzëqeshje do? Sa më shumë. Sa të mbaj mend që kur nuk do të harroj këtë ditë. Kjo ishte një ditë ndryshe për shumë qytetarë të cilët harruan pak nga përditshmëria e tyre dhe buzëqeshën nga dashuria që këta nxënës u përcollën me lulet dhe mesazhet e tyre. Për të nëntin vit radhazi, dita e buzëqeshjes në Lezhë është kthyer tashmë në një traditë të bukur, ndërsa mesazhet janë shpërndarë nga fëmijët në çdo cep të qytetit, duke u siguruar kështu që shumë qytetarë të buzëqeshin.